është puntata e datës 12 gusht, ne ju themi mirë mëngjesi nga studio emisioni Ditë e Re nga ekrani Ora News, të gjithë atyre miqve besnik që tashmë zimet e tyre shënojnë në orën 7, ashtu si kurse është starti edhe këtij transmetimi. Natyrisht uroj një mëngjes të mbarë për të gjithë ju që tashmë ke nisur ditën tuaj, por për të hedhur hapat ashtu siç duhet, një dite të suksesshme apo pozitive, do ju duhet që mëngjesin të paktën ta nisni së bashku me ne dhe ta vjoni deri në orën 9, kur ne do të jemi bashkë në këtë transmetim, për të përcjellë tek ju të gjitha informacionet e nevojshme të mëngjesit, natyrisht për të qenë koherencë të plotë me zhvillimet e aktualitetit që vinë pasuruara nëpërmjet hapësirës së shtypit të ditës, por jo vetëm, edhe këshillimi që pasere ne bëjmë nëpërmjet të zërit edhe specialitetit të të ftuarve tan vlen më së miri. Edhe sot do të kemi në fokus këshillat, nuk kanë munguar në fakt, duke qenë se jemi verë, duke qenë se kemi gjithmonë etjen për të ditur sa më mirë ato detajet e vogla që na mbrojnë nga rrezikët e mëdha ndonjëherë, kështu që shëndetësinë e kemi në fokus të vazhdueshëm. Për shembull sot me mikeshën e parë të ftuar do të fokusohemi pikërisht tek infeksionet e lëkurës, të cilat më së shumti shfaqen, por edhe mund t'ju shfaqen gjatë ditëve në vazhdim, duke qenë se temperaturat pritet të jenë të larta. Por jo vetëm, edhe njësër problematika të tjera të cilat janë prezente, ne do t'i kemi totalisht në fokus të bisedës son, kështu që ju keni fatin të merrni më të mirën nga doktoresha e cila do t'jetë ftuar në pjesën e parë të transmetimit. Më tej, për ne femrat do të vlej biseda absolutisht e dytë me një profesioniste, do të flasim për produktet kozmetike. Kaq të dashura, të cilat shpeshherë bëjnë një diferencë të madhe edhe në pamjen tonë të jashtme, ne hapin kënaqësi shpirtërore, por si duhen përdorur ato kur bëhet fjalë në efektin e temperaturave të larta, sepse produktet kozmetike kanë disa cilësi, të cilat ne duhet të dimë si ti përzjellim, aq më tepër që mund na krijojnë dhe efekte anësore, duke qenë në një kontakt apo duke qenë në një terren të hapur dhe të ekspozuara plotësisht në rrezet e diellit. Do të jetë Beli Cafi me ne ftuar në fund të këtij transmetimi, por hapasapi do të kemi edhe materialet tona, të cilat na sjellin tashmë një atmosferë plotësisht verore, përkundrejt këmbimit valutor, horoskopit, motit i cili do të vi vetëm pas pak çastësh, ne sjellim mirëpasere edhe udhëtime interesante në vende të ndryshme të botës, destinacione turistike kaq joshëse saqë na shplodhin paksa syrin. Muzika nuk do të mungoj, kuisi gjithashtu me dhuratat nga Electronic Line. Ja ku jemi rikthyer më një herë pasi kemi marrë edhe atë dozën e nevojshme të yjeve, edhe parashikimit i cili nuk mungon në çdo mëngjes tonin. Por ajo që duhet dëgjuar me shumë etje është këshillimi. Gjithmonë themi për problematika të ndryshme shëndetësore, është mirë të parandalojmë sesa të mbrim deri tek shërimi. Nëse e bëjmë mirë kujdesin që duhet kemi para prak, natyrisht shmangim njësër probleme që mund t'i hasim në të përditshme. Temperaturat e larta janë gjithashtu favorizuese të njësër sëmundjesh. Ne do të kemi sot një bisedë të shtruar edhe shumë të rëndësishme me doktoresh Albana Lufin, mjekë dermatologe. Mirë se erdhe. Përshëndetje, ju faleminderit. Faleminderit ti që je në studio dhe unë besoj se do të vlej tërë këshillimi që do të bëjmë, aq më tepër kur do të flasim për organin kryesor të trupit, apo jo që zapsirë më të madhe, sikurse është lëkura, por jo vetëm, e njësër probleme që e shoqërojnë atë. Besoj infeksion dhe doktoresh në këtë periudhë të lëkurës janë prezenta më shumë se në çdo periudhë viti, duke qenë se temperaturat e larta i favorizojnë, apo jo? Po, sigurisht, gjatë periudhës së verës, infeksionet e lëkurës janë shumë të hasura, si te fëmijët, ashtu dhe të rritur. Kryesisht, në këtë periudhë, ne shohim më tepër infeksionet bakteriale dhe infeksionet mikotike, gjithashtu edhe infeksionet virale janë gjithashtu të pranishme për shkak të riaktivizimit të virusit nga temperaturat e larta, kryesisht për shembull herpeset. Qoftë herpeset labiale apo herpes zoster e të tjera, por më prezente nga të gjitha janë infeksionet bakteriale. Kryesisht infeksionet bakteriale ne i shohim te fëmijët e vegjël, fëmijët që jetojnë në qoftë në kopshte në çerdhe, por dhe fëmijët të cilët rriten në shtëpi, për arsye të sepse qoftë një pickim i vogël insekti, një pickim ushkonje apo një traumatizim i vogël i lëkurës, ndikon që të përhapet një infeksion bakterial, kryesisht i shkaktuar nga stafilokoku, streptokoku, ose infeksioni përzjerës, stafilostreptokoksi. Kryesisht, infeksionet bakteriale lokalizohen më tepër në zonën e fytyrës, në pjesën e duarve. Në pjesën më të evidentueshme. Dhe pastaj në përmjet ngacmimit që mund t'i bëjnë fëmijët, ndikojnë në prapjen infeksionit dhe në pjesët e tjera. Gjithashtu dhe banjat më të shpeshta që bëjnë në këtë periudhë, ndikmojnë që infeksionit të përhapet. Fillimisht shfaqet një vatër e vogël eritematoze, zonë e skuqur,
mbi të formohet një vezikul e vogël e mbushur me lëng, e cila plas më vonë dhe formon atë erozionin ose krustën më vonë, dhe në të gjitha fazat ajo është ngjitse. Pra fëmia nëpërmjet ngacmimit të dorës ja tetçon vetë infeksionin nga një zonë në një zonë tjetër. Dhe mund të përhapet dhe përhapet edhe në pjesët e tjera të trupit, po, po. Sigurisht dhe trajtimi është i rëndësishëm që të bëhet në fillim, që në fazat e para, për arsye që të shmangin përdorimin e antibiotikëve sistemik. Nëse kemi vatra shumë pak të lokalizuara, përdoret vetëm terapi lokale me antibiotik ose me antiseptik. Nëse infeksioni është prapur, kemi përhapit infeksionit dhe në pjesë të tjera, ose nuk kemi vetëm vatra të lokalizuara, është domosdoshme marrja antibiotikëve. Kështu që do thosha të drejtohen që në fazat e para, nënat i çojnë fëmijët tek mjeku dermatolog për të marrë mjekimin e durt, mos arrije deri në fazën që të përdoren antibiotikët e përgjithshëm, të cilët të paktën minimalisht duhet përdorur për një javë kohë. Dhe sigurisht duhen në këshillimin e mjekëve për të parë se cili është rasti dhe se si është nevoja e përdorimit të tyre. Flasim për këtë lloj problemi në të përditshmen ton, sigurisht jo vetëm në rastet kur jemi prezent dhe në kontakt me detin dhe pishinat. Jo, çfarë ndonë nëse një problem i tillë vjen në kontakt me, sigur, me to? Nëse në përmjet ujit, infekcioni prapë dhe më tepër, nëse kemi një vatra të lokalizuar në pjesë ndryshme, qoftë në fytyrë apo në duar dhe në shkojmë në det ose në pishin, është e sigur që infekcioni do marrë për masa të mëdha. Jo vetëm që bëjmë shkak për hapin infekcioni. Edhe në det, se ndo njërë thuet pak të referuar miteve të vjetra që deti përthan, ujme kripi shëron. Sigurisht që jo, sigurisht që jo, ndihmon për hapin infeksionit dhe nëse do kishim pak vatra të lokalizuara infeksioni do prapë dhe në pjesët e tjera të trupit. Uji ndihmon, jo vetëm uji i detit apo i pishinave, po dhe banjat e bëra të shpeshta gjatë periudhës së verës me ujë ndikojnë në prapjen e infeksionit. Kështu që duhet patur një patjetër duhet patur kujdes shumë i madh largimin e këtij problemi. Patjetër deri në mjekimin duhet të drejtohemi direkt, marrim atë mjekimin me antiseptik, në fillim qoftë me betadin ose antiseptik të tjerë çfarëdo lloj që të jenë në shtëpi dhe një përdorim në një pomadë me antibiotik, nëse infeksioni përparon patjetër që duhet marr antibiotikë sistemik. Folëm për fëmijët këtu, të rriturit janë treskuar nga këtë lloj problemi. Impetigo shfaqet më pak te të rriturit në krahasim me fëmijët, por kanë infeksione të tjera të cilat mund të zhvillohen në periudhën e verës, për shembull përmendim rizipelën, që është një infeksion i shkaktuar nga streptokoku, që mund të shfaqet kryesisht në zonën e këmbës, pse jo dhe në zonën e fytyrës, po më tepër shfaqet në ekstremitetet e poshtme. Që të shfaqet ky infeksion duhet të ketë një portë hyrëse, quajmë ne, ose një traumatizim i lëkurës. Për shembull, mund të jetë rastësisht nuk vjen. Jo, ka një ka një piknisje, domethënë që të ketë një vend që infeksioni të rritet dhe të zhvillohet. Gjatë periudhës së verës, për shembull, çarat midis gishtave ose infeksionet mikotike janë më të hasura. Kështu që një hapësirë e çar ose një lëkurë dëmtuar ose qoftë më një herë të hyrë. Zhvillimin e këtij infeksioni ose një ulçër në pjesën e poshtme të këmbës ose një dëmtim, një traumatizim i lëkurës në këtë periudhë për shkak të temperaturave të larta e zhvillon më tepër. Simptomat e këtij lloji infeksioni rizipelës janë shumë të shprehura. Fillon me temperaturë shumë të lartë, me friksione, temperatura arrin deri në 40 gradë, 39.5, 40 gradë, me të dridhura dhe pastaj fillon ajo skuqja e këmbës, entja, edema, mund të bëhet dhe me bula të mëdha të theksuara. Është një patologji që patjetër që duhet të kurohet. Nuk është aq e lehtë saç është infeksioni i përmendur që unë përmenda te fëmijët ose impetigoja. Ka raste në forma shumë të shprehura që pacienti duhet të drejtohet edhe për trajtim në spital, përveç shërbimit ambulator. Se shenjat që ju theksuat janë të stërë, nga një temperaturë në 20 gradë Celsius, patjetër temperatura sidomos, temperaturat janë të tilla. Sidomos të ditët e para, dhimbja, vështirësia në pjesën e entje, në pjesën e ekstremitetit që ka marr. Të njëjtën gjë mund të kjo pjesë, kjo ky lloj infeksioni mund të shfaqet edhe në pjesën e fytyrës. Por pra, siç e përmenda edhe më sipër, duhet të ketë një burim, një dëmtim të lëkurës që të hyjë. Kështu që është e rëndësishme qoftë pickimet e mushkonjave të mos ngacmojnë, të mos traumatizojnë, qoftë një dëmtim, një çarje vetë lëkurës, të lyhet me antiseptik ose infeksionet mikotike, ragatet në hapësirë midis gishtave, të mjekohen që të mos i japim shkak zhvillimit të këtij infeksioni, përhapjes së këtij infeksioni dhe zhvillimit të kësaj patologjie mjaft shqetësuese. Këto janë disa nga format. Ju përmendët pak më parë dhe herpesin, të cilin ne hasim në çdo sezon apo jo të vitit, megjithatë edhe gjatë verës shohim probleme të paktën në zonën e buzës, është masivisht e dukshme. Është i hasur. Dhe ndjeshme. Herpesi labial shfaqet te persona të predispozuar, shfaqet në fillim një infeksion primar ta quajmë, një herë parë për një person, për një individ dhe lokalizohet në një vend të caktuar, në këndet të ndryshme në pjesën e sipërme ose në pjesën e poshtme të buzës dhe pas kalimit të fazës së parë, virusi herpesit, kryesisht herpes simplex i tipit të parë,
qëndron në gjendje latente ose në gjendje qetësie. Faktorë të ndryshëm që shkaktojnë uljen e imunitetit, temperaturat e larta, shumë të larta rrezatimi diellor, po dhe temperaturat e ulta gjatë periudhës së dimrit ose përdorimi i medikamenteve, një gjendje stresuese, bën që ky virus ashtu në gjendje qetësie siç ka qëndruar, të aktivizohet, të rishumohet dhe të japë atë formën e vet klinike, të quajtur herpesi labial, me ato vezikulat e vogla, kryesisht fillimisht jep atë ndjesin e djegjes. Sa do i vogël, përveç se të shqetësohet shumë vizualisht, ka dhe dhimbje të vazhduar. Patjetër, fillon me djegjen dhe dhimbjen në fillim në seancat e para-para se të dalin të lokalizohen vezikulat dhe pastaj plasja ose çarja e vezikulave formon ato korret mbi pjesët e ndryshme të buzës, të cilat her pas here gjakosen për shkak të vendit të lokalizimit, traumatizohen kur flasim, kur ham dhe të tjera. E rëndësishme që desha të këshilloja të gjithë dëgjuesit tan është që të mos ta prekin me dorë, sepse ndikon në momentin e vezikulave, qoftë edhe të koreve, të krustave të formuara. Virusi mund të prapet në pjesë të tjera të buzës ose në pjesë të tjera të trupit. Mjekimi sigurisht është me medikamentet janë specifike për herpesin, por dhe me vitaminat të cilat rritin imunitetin. Personat e predispozuar her pas here janë të riskuar ose janë të detyruar që të zhvillojnë episode të ndryshme të herpesit. Çfarë shkakton? Në fakt thuhet që disa e kanë si një lloj tradite, pra në mënyrë të vazhdueshme u shfaqet mite të ndryshme, dëgjojmë që ke patur temperaturë të vrëndshme të trupit e cila është reflektuar nëpërmjet herpesit, realisht nga shprehardhja dhe nga se shkaktohet. Shprehardhja është virusi, virusi herpes simplex i tipit parë, që është përgjegjës kryesisht për shfaqjen e herpesit labial, herpesit okular, ndonjëherë dhe herpesit genital dhe herpes simplex i tipit të dytë që është përgjegjës kryesisht për herpesin genital. Ky lloj virusi ka ardhur në kontakt me personin, nga kontakt ka persona të tjerë ose kontakt lëkur me lëkur, është ngjitës, transmetohet qoftë edhe nëpërmjet puthjeve, nëpërmjet prekjeve me dorë është ngjitës. Dhe në momentin që ai vjen për herë të parë në një individ të predispozuar, shumë rrallë mund të qellojë që mund të mos përsëritet. Herët e tjera virusi qëndronte, si të thamë, në gjendje qetësie dhe kur gjen terenin e përshtatshëm, uljen e imunitetit, stresit e ndryshme, medikamentet ose sëmundit që shoqërojnë me temperaturë të larta, atë që ju e përmendën, virusi riaktivizohet shumë më dhe jep pamjen e vet klinike atë që tham. Shpesh herë preferon, gjithmonë është aty, vetëm rinë në gjendje qetësie. Kështu që çfarë duhet bëjmë ne? Personat e predispozuar duhet të rlyen jo vetëm fytyrën, por sidomos dhe pjesët ku lokalizohet herpesi me krem kundra diellit. Të mos qëndrojnë orët e pikut të vapës, pas orës 11:30, po flasim periudhën e plazhit, 11:30 deri në orat 3 mos ekspozojnë në diellin e fuqishëm. Të marrin medikamente të cilat rritin vitaminat në periudhat ata të cilat janë të ngarkuar me stres, por shumë shpesh studentët para provimeve, zhvillojnë herpes e herpesër ose kur kalojnë një siklet jo dhe të vogël. Pra dhe stresi e stimulon. Dhe stresi e stimulon. Të femra shpesher dhe gjatë ciklit menstrual, ku përmendim më tepër herpesit genitale, janë faktorë të ndryshëm ose traumatizimit që mund të pësojmë të stomatologu, të dentisti. Në vendet, edhe në këtë rast? Edhe në këtë rast. Në vendet e traumatizimit, përsëri aktivizohet, pra virusi qëndron aty, jeton me ne gjatë gjithë kohës dhe në personat të predispozuar, riaktivizohet dhe jep. Shpeshherë ka preferencë të shfaqet në të njëjtin vend, në të njëjtin lokalizim. Ndaj është e këshillueshme siç e përmenda që të mos ta prekim me dorë dhe ta përhapim infeksionin edhe në pjesët e tjera. Dhe jo vetëm për këtë, por edhe shërimi i tij zgjat në ditë duhet të, nuk është një problem që mund të shmanget për 2 ditë apo për 3 ditë. Jo, sigurisht do të paktën, do të paktën 7 ditë, 8 ditë, 10 ditë, biles ka raste në vende që ai traumatizohet dhe më tepër gjatë në momentin e ushqyerjes ose kur flasim dhe kur qeshim që ai ngacmohet, do pak kohë më tepër që të shërohet. Ose në rastet kur nuk urohet, zgjat edhe më tepër. Ka raste edhe që mund të infektohet pastaj në mënyrë dytësore ku ne tentojmë ta ngacmojmë ose t'i largojmë korret me dorë, vazhdon dhe më tepër. Megjithatë, ne po ju këshillojmë, ju bëni mirë të na dëgjoni me vëmendje, ti shënoni më së miri të gjitha detajet që po ju themi, sepse vazhdojmë të kemi temperaturat e larta edhe moti e konfirmon të një gjithë të tjilë, pra do të duhet që me këto probleme për cilat po flasim tani të hasemi ndoshta edhe në javët e para të shtatorit, apo jo? Se jo dhe gjatë periudave dhe gjatë muajve të ftohtë të dimrit. Është e njëjtë gjë, këta persona janë prapë të predispozuar në temperaturat e ulta. Nuk gjen qetësi, sigurisht, aktivizohen nga ftohti, po dhe nga i nxehti mjaftueshëm. E rëndësishme është dhe gjatë muajve të dimrit, personat
të marrin multivitamina të vazhdueshme për të rritur pjesën e imunitetit. Pra, ja njerëz që kërkojnë një vëmendje më të detajuar ndaj shëndetit të tyre në mënyrë që të shmangin një sër apo jo probleme që mund t'i vinë më tej. Megjithatë, këshillimet e përgjithshme në pasere e kemi dhënë në lidhje me lëkurën, por sikurse ju thatë, ne përmendëm herpesin, por ka edhe një sër probleme të tjera, për shembull, më vjen ndërmend ekzemat apo jo, të cilat në këtë periudhë mund të marrin efekte pozitive nga deti. Pra flasim për efekte negative, por flasim edhe sëmundjet lëkurës, të cilat në këtë periudhë favorizojnë disi më shumë dhe është mirë ta dim, sepse duke dëgjuar për shkak të herpesin që duhet ta shmangim, le të themi, kontaktin me detin, mund të mendojmë të arsyeshme dhe për probleme të tjera. Le ta saksojmë. Po, ka patologji të ndryshme të cilat përmirësojnë gjatë periudhës së rezatimit diellor. Për shembull, përmendim dermatitin atopik ose ekzemën e fëmijëve, ose ekzemat e formave të tjera, po flasin gjithmonë ekzemat që kanë një bazë alergjike, jo ekzemat e shkaktuara mikotike, të cilat përkeqësohen nga temperaturat e larta, nga djersitet. Gjithashtu, përmirësim të mirë nga rezatimi diellor ka dhe psoriasis vulgaris. Një patologji e cila shfaqet te personat e predispozuar me njolla eritematoze dhe skuama sipër sipërfaqes së lëkurës, rezatimi i mirë diellor deri në orën 11 dhe pas orës 4 është një terapi mjaft përmirësuese dhe qetësuese e psoriasis. Biles ka pacientë që thonë, unë këtë vit që nuk bëra plazh, gjatë periudhës së dimrit, stadi për psoriasis, psoriata ka përparuar shumë të tepër në klasë. Kjo është vërtet, nuk është psikologjike, jo, është fototerapia, është një një etapë shërbuse e saj. Është biles në periudhën e dimrit rekomandojnë të bëhet fototerapia artificiale. Sigurisht, ndërsa ekzemat e përmendura nga ana juaj ose dermatitet, dermatiti atopik i fëmijëve në periudhën e rezatimit diellor, dielli shërben si përmirësues i tyre. Kështu që duhet shfrytzuar në maksimum, apo jo, duke qenë se le të themi vetëm 2 muaj në rast më të mirë kemi fatin që të jemi në kontakt me detin edhe me këtë. Jo vetëm detin, ne jemi një vend që kemi rezatim diellor. Rezet e diellit janë mjaft të dobishme. Edhe për të detit, pra mund t'i shijojmë. Sigurisht ne i shijojmë rezet e diellit dhe gjatë gjithë ditës kur ecim, kur punojmë, gjatë kohës që dalim, s'është e thënë se duhet kemi dermatit ose ekzem dhe duhet të shkojmë patjetër në pjesën e plazhit, ajo ka këshillat e veta. Rezet e diellit mjaftojnë edhe për 15 minuta që ne të ekspozohemi çdo ditë, qoftë për të marrë pjesën e vitaminës D, ose qoftë edhe për efektin pozitiv në patologjitë e tjera të lëkurës. E sigurisht do të ndalemi, do t'japim edhe disa këshilla që do t'na vlenë më së mirë, për momentin shkemi publicitet, mos u shkëpusni, jemi pikërisht me doktor Resh Albanën dhe po ju këshillojmë më së miri për këtë ditën Zeta. Ja ku jemi rikthyer më njëherë pas hapësirës publicitare, sepse kemi ende këshillat vlefshme për t'u dhënë kësaj here për të ndalur tek infeksionet mikotike, apo jo shumë të rëndësishme për të qenë në fokusin ton, duke qenë se në këtë periudhë apo jo duhet mbajtur në vëmendje të plotë. Për shkak të temperaturave të larta dhe djersitjes, infeksionet mikotike janë më të hasura në periudhën e verës nëse do t'i krahasojmë me periudhat e tjera të vitit. Sigurisht, dhe prekin në forma të ndryshme. Mund të përmendim infeksionet mikotike kryesisht të shfaqura në lëkurë më tepër. Se jo dhe në thonjë dhe më pak në pjesën e flokëve. Kryesisht preken më tepër lëkura, në hapësirat midis gishtave, kryesisht në pjesën e këmbëve. Format mund të jenë nga më të ndryshme. Mund të jetë në midis hapësirës së gishtave, mund të marrë infeksion mikotik të prek gjithë sipërfaqen e shputës së këmbëve, ose mund të jetë e formës së tillë përveç vezikulave të voglave, mund të jetë në formën e një trashi së pjesës së lëkurës ose hiperkeratoze pjesës së këmbës. Infeksioni fillon nga format e lehta deri në format më të avancuara. Dhe shpeshherë një infeksion i tillë, jo i mjekuar, që në fillim mund të na bëhet shpeshherë shkaktar, jo vetëm për ekzamenizimin ose për hapjen e infeksionit mikotik në shkallë më të përparuar, por zhvillim dhe të një infeksioni bakterial që ne përmendëm dhe në fillim, zhvillimin e një erizipele. Kështu që në fillim është e rëndësishme të mjekohen format e lehta që të mos arrijnë të merren medikamentet. Mjekimi sigurisht nuk bëhet direkt, shumica e pacientëve drejtohen edhe në farmaci, duke menduar që kanë një ekzem ose kanë një infeksion mikotik, marrin një pomadë dhe marrin po për ta zgjidhur personalisht. Dhe ne vetë dhe vetë dermatologët përpara fillimit të terapisë së një infeksioni mikotik në pjesën e lëkurës ose në pjesën e flokëve ose në pjesën e thojve, sigurisht që kërkojnë bërjen e një ekzaminimi mikroskopik për ta saktësuar nëse vërtet kemi një infeksion mikotik apo është një ekzem i zakonshëm. Pasi trajtimi është i ndryshëm, mjekohet një ekzem me bazë alergjike për shkak të acarimit, qoftë të këpucëve ose materialit të pandoflave që përdorin, ose vetë predispozitës individit për të zhvilluar ekzem, dhe ndryshe është terapia e një infeksioni mikotik, ku patjetër duhen përdorur antimikotikët.
Kështu që edhe në këtë rast mos merr një iniciativa personale. Megjithatë, mohabite në momentin kur thethe tek flokët. Si shfaqet, sepse ndoshta është më pak e dëgjuar, është më pak prezente apo është më pak ndoshta e dëgjuar? Nuk ka lidhje shumë periudha e verës, të themi që gjatë verës kjo është vëllokët më tepër, por është një infeksion goxha i prapur dhe kryesisht e shohim te fëmijët e vegjël. Shfaqet në forma të ndryshme në flokët, mund të shfaqet infeksion mikotik sipërfaqësor, është që ti e përshtypjen sikur pacienti ka zbokt, por vatrat janë të lokalizuara, rreth të kufizuara mjaft mirë me skuama në sipërfaqe të lëkurës dhe floku këputet ose është rrafshuar me pjesën e lëkurës. Shpeshherë ngatrohet mjaft klinika me një dermatit seborojik. E rëndësishme është që në këto raste patjetër mjekimi zgjat shumë më tepër se sa po të mjekojmë një infeksion mikotik në lëkurë, duhet bërë patjetër ekzaminimi dhe trajtimi sepse në raste të ndryshme ky infeksion mikotik sipërfaqësor mund të kalojë në infeksion mikotik të thellë në pjesën e lëkurës dhe pamje klinike ose mjekimi terapia është e vështirë. Në këto raste ky lloj infeksioni kryesisht shfaqet më tepër te fëmijët dhe merret nga kafshët, nga qenët ose macet. Gjithashtu ngjitet dhe nga njeriu te njeriu. Ndërsa llojet e tjera të infeksioneve mund të merren edhe nga toka, ku flasim për një infeksion mikotik, mund të merren ose nga përdorimi i mjeteve sanitare të përbashkëta, pantoflat e një personi të cilit qoftë brenda familjes ka një infeksion të tillë mikotik, ose infeksioni mund të merret edhe nga toka. Edhe pra nga kontakti që mund kemi në formë të drejt për drejt? Po, nga kontakti që kemi drejt për drejt me tokën, mund të meren. Ose përdorimi i banjave publike, i dusheve publike, i pishinave, janë vëndet të cilat janë si burime, ose që mund të meret një infekcion mikotik kryesisht i pjesës e lëkurës. Kjo është forma se si transmetohet. Me gjitha të, një infekcion mikotik mund të shfaqet jo vetëm në sezonin e verës, ndoshta në sezonin e verës mund të theksohet dhe mund të rishfaqet dhe mund të agravohet, por e kemi prezent edhe në periudhat të tjera besoj të vitit apo jo. Sigurisht, por infeksioni mikotik në hapësirën midisgishtë, në këmbë, në duar ose në regionin inguinal, në rrezën e kofshës është më e shfaqur kryesisht në periudhën e verës për shkak sepse djersitja ose lagështira e kruar e zhvillon një terren zhvillimit të shkaktarit të shfaqjes ose përhapjes më tepër të madhe. Ndërsa infeksioni mikotik në kokë që unë përmenda te fëmijët dhe që merret kryesisht ose nga kafshët ose personat fëmijët që jetojnë në kopshë e ngjitin njëri tjetër infeksionit, shfaqet një lloj në të gjitha periudhat e tjera të vitit. Dhe besoj se problemet të cilat shfaqen gjatë kësaj periudhe por jo vetëm janë të shumta, megjithatë ajo çka besoj kërkon në të gjitha periudhat është higjiena që duhet të kemi. Është e rëndësishme për të gjitha këto probleme që ne folim deri më tani, higjiena estetike, kujdesi të paktën për të ruajtur këtë aspektin e pastërtisë. Sa ndikon për t'i larguar, le të themi, këto probleme? Sigurisht është e rëndësishme, qoftë në shfaqjen e infeksioneve bakteriale apo qoftë në shfaqjen e infeksioneve mikotike, për shembull në shfaqjen e infeksioneve bakteriale, do thosha personat duhet bëjnë her pas here dush dhe pasi dalin nga uji i pishinave ose pse jo edhe në periudhën edhe gjatë kohës që janë në det. E rëndësishme është që nëse në lëkurën e tyre është e pranishme diçka, qoftë një dëmtim i vogël, qoftë një infeksion i lehtë, është më mirë që të shmangen ambientet të cilat ndikojnë në përhapjen e infeksionit dhe të drejtohen më mirë te mjeku sesa të vazhdojnë atë aktivitetin e tyre duke shkuar edhe pse janë të pranishëm infeksionit duke shkuar duke frekuentuar pishinat apo plazhin e të tjera të tjera. Gjithashtu, higjiena është e rëndësishme për të shmangur infeksionet mikotike për shkak sepse djersitja e madhe e aktivizon zhvillimin e infeksionit. Dhe në momentin që ky infeksion ka filluar të zhvillohet, këshilla e durë është drejtimi te dermatologu për të marrë mjekimin e durë, që të mos agravojë. Pra, gjatë gjithë verës është mirë që të paktën të jemi në kontakt edhe thjesht për të këshilluar edhe nëpërmjet telefonit, nëse jo fizikisht apo jo me mjekun tonë dermatolog. Nëse kemi problem duhet të drejtohemi për këshillat e gjithë. Sigurisht, por këto janë raste patjetër ku duhet këshillimi juaj. Uji i pishinave është më i rrezikshëm për të stimuluar të gjitha këto infeksione në raport me detin. Shpeshherë flitet, le të themi, për dëmin që shkakton nga kontakti i vazhdueshëm. Sigurisht, e rëndësishme është se si bëhet dezinfektimi i ujit, sa të ndërgjeshëm janë personat të cilat janë përgjegjës për ato pishina. Nëse bëhet klorimi në masën e duhur dhe ato nuk mbi popullohen shumë, sigurisht që jemi në rregull, por sa të përgjegjshëm jemi për këtë pjesë, sigurisht që uji i pishinës është më i rrezikuar qoftë për të zhvilluar infeksionet mikotike apo infeksionet bakteriale.
Unë të falenderoj shumë, doktoresh, për të gjitha këto këshilla, unë munduam të prekim nga pak disa nga problemet kryesore në mënyrë për t'u orientuar siç duhet, uroj punë të mbarë, sepse besoj edhe rastet nuk mungojnë gjatë këtyre ditëve. Falenderoj për ftesën. Uroj vërtet që t'ju ketë vlerësuar edhe juve, miqtë dashur që keni qenë të vëmendshëm në këtë bisedë, referuar plotësisht nevojës dhe kujdesit që duhet kemi në këto ditë me temperaturat e të larta edhe ku kontakti me ujin e pishinave apo të detit është disi më i madh, por natyrisht edhe dielli vazhdon të jetë tet i ftohtë. Do të shkojmë kësaj here tek muzika, e cila pasherë vjen për të thyer këto diskutime tona, do të kemi një tjetër mikesh pas pak, por duke mos haruar që pas këngës do të takohemi në hapësirën e quizit muzikor, pak çaste dedikuar le të themi dhuratave që edhe sot nuk mungojnë për ju. Ju pres. Natyrisht kemi mbritur në momentet e quizit, unë jam e lumtur që dje të paktën kemi patur një fituese e cila ka sjell një tjetër atmosferë në këto minutazh, i cili ishte bërë paksa i zymë, duke qenë se alternativat dhe opsionet tuaja nuk po na rezultonin të sakta dhe kënga mes nesh Cilëtërsi kishte rezultuar vërtet e vështirë. Sot kemi një këngë të re. Jam munduar të jem sa më popullore në përzgjedhje, uroj të më rezultojë e tillë. E dëgjoj. Kemi marrë shtruar sot me tinguj shumë të qetë, por thash ndryshe nga kënga e Nikoleta Mihalit, e cila ishte shkëputur nga repertori i festivalit të 13 në Radio Televizionin Shqiptar, sot jam dalur në një këngë shumë popullore, shumë të dëgjuar. Besoj nëse do të lidhte më shumë regjia, do të vinte përgjigja në mënyrë të menjëhershme, por kam dyshime që edhe me kaq sa e kemi lëshuar sërish, përgjigja mund të vijë shumë shpejt. Kam mbritur telefonata, jemi pres me kënaqësi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Kush edhe nga telefonon zoj? Elvira nga Vlora. Elvira, mirë se erdhe e dashur. Kënaqësi që kemi mbritur në studio këngën. Sapo e kemi prezantuar, nuk e di nëse e ke gjetur apo jo. Më thuaj cili është opsioni yt? Ta dëgjoj? Patjetër. Ta dëgjoj edhe pak. E dëgjojmë edhe një herë. Jo, nuk është Gjensila Myrtezaj. Të ngjan me një nga baladat e saj, por jo. Jo, Elvira, nuk është. Nuk e faj, sepse sa po u prezentua kënga, kështu që besoj nuk është aq e lehtë. E dashur, unë të falenderoj edhe të përqafoj fort. Kënaqësi që na ndjek edhe që erdhe në studio, por nuk është Gjensila Myrtezaj. Bëhet fjalë për një tjetër këngë. Një këngë nëse e kapim në historikun e këngëve dhe nëse i konsiderojmë në vite, është këngë më e vjetër në moshë se këngët të cilat ka realizuar Gjensila Myrtezaj. Pra, është shkëputur nga një repertori i viteve të fundit, por asë një repertori, le të themi, nga vitet e para të festivalit të radio televizion. Nuk është një këngë e cila i përkon viteve të hershme. Shumë popullore, shumë e njohur, kam mbritur telefonata tjetër me njëherë. Alo, përshëndetje. Ashtu Jona Bike Breja. Njëse erë dhe njerë, ku shje? Jam Njuri nga Elbasani. Bravo dhe je fitues, është Ardit Gjebreja me këngën Jon. është fitues i festivalit 30 Radio Televizion. Kështu që informacionin e ke te të sakt, je fitues, i dashur mos u largo palën të dhënat e tua në regji, dhe në çdo kohë mund të vish në ambjente të Radio Televizion të Ranjus për të tërhequr kuponin me dhuratat përkatëse që do të vinë për t'uja. Regjia do t'a lë dhe pak më tepër për ta konfirmuar që bëhet fjalë për këngën Jon të këngëtarit Ardit Gjebreja. Në rrugën Mine Pesa do të shkoni për të marrë dhuratat me kuponin përkatës. Shumë popullore kjo këngë, natyrisht. Sepse të gjitha këngët Ardit Gjebrejës janë mëse familjarit dhe të dëgjuara nga të gjithë presat. Kështu që, duke qënë se ju lodhëm me këngën e djeshme, me ndova sot, ja u jepja këtë entuziasmin e fitores në një kohë disi më të shpejt. Jemi rikëthyre në studio mishë të dashur, pasaj apsire publicitare për një bisede cila unë thash do të vlej shumë për gjitha femrat,
Pra ato femra të cilat për kënaqësi personale duan estetikisht të ndjehen bukur dhe të duken bukur, por natyrisht edhe për ato që duan të jenë profesioniste të së ardhmes, është shumë e rëndësishme të theksojmë se nuk mjaftojnë ndoshta kurse të cilat vinë në një formë shumë të shpejtë, por ka literatura të përcaktuara mirë, të cilat në një farë mënyrë ju bëjnë që të ndiqni në të ardhmen, le të themi, karrierën si parukiere, estetiste, make-up artist, të cilat kanë specifikën e tyre. Unë jam mbushur me literatura, plot vlerë, Bukuria Shqiptare, Beli, është një nga librat e parë që unë kam në dorë. Beli Makeup është i radhës dhe sigurisht kam dhe Beli Estetik. Por do të ndalemi për të folur për të treja këto libra dhe se si vlenë dhe se si mund t'i merrni më të mirën, kam pikërisht të Beli Cafin në këtë studio, mirë se erdhe. Përshëndetje. Dhe shumë kënaqësi që të kam për një temë shumë të rëndësishme, e cila mund të duket superfaqësore, por unë besoj për një femër është thelbësore, apo jo, kur flasim për aspektin e bukurisë dhe estetikës, të vish në formën e kuruar ashtu siç duhet, apo jo. Po, sigurisht, atëherë përshëndetje, ju falenderoj për ftesën. Më pëlqen sigurisht, e kam thënë dhe e kam thënë disa herë, kjo studio është magjike dhe unë pëlqej të vik sepse këtu është çdo gjë që realizon për të çuar dhe për ta përçuar tek ata që na ndjekin këto momente. Çdo gjë që është domosdoshmëri tashmë në jetën tonë të përditshme. Megjithatë, unë ndala që në çastin e parë tek këto tre libra, të cilat nuk janë thjesht libra pasqyrues, por janë libra një literaturë e nevojshme për ata që duan të kenë, le të themi, një profesionalizëm në të ardhmen, në fushën e bukurisë apo jo dhe të estetikës. Një eksperiencë tashmë e cila përkthen të gjithë jetën tuaj apo jo të dedikuar kundrejt të bukurës që tashmë e keni gdhendur në këto libra apo jo. Sigurisht, Sela, kjo është eksperiencë. Nuk ka qenë lehtë apo jo? Përkundrazi. Janë 10 vite që punoj vetëm për këto libra, por gjithsesi është eksperienca ime, mendoj që kam kaq vite, janë 25 vite punë që mendoj jam përkushtuar, jam ndër të parat, në atë kohë kur asnjë nuk guxonte, unë nuk di koncepti. Mendoja se them do jetë, kjo është një gjë shumë e bukur për të, dhe pse jo, mos ta kemi dhe ne në praninë tonë gjërat e reja që kanë dalë dhe përfundimisht arrin në konkluzionin, dofta mbas kësaj eksperiencë shumë të gjatë, të mbroj pjesën e shkollave profesionale, të artit profesional, sepse pa literatura, mendoj unë, dhe pa studiuar thellë metodikën se si do e fillosh dhe si do mbarosh një gjë, mendoj nuk mund të ecësh përpara. Dhe në fakt, unë jam kurioze të di, por edhe ata që na shohin, këta libra vlen për një kohë të gjatë, që do thotë, unë prandaj theksova, nuk janë superfaqësor, por janë literatura të cilat kërkojnë studim. Sigurisht. Një studim i cili bazuar në të libra gjatë 3 vjet? Po, çdo vit ka, domethënë ka një libër ose një manual ku janë kurrikula, të cilat mund të studiojë një vajzë, një studente, për shembull, e fillojmë tek parukeria, ka një vit, sigurisht një vit. Një vit apo jo? Nuk është përsëri mjaftueshëm, mund ta them që është praktika pastaj me kreditet që merr, me kurrikulat që kanë dalë nga këto libra janë goxha interesante për të patur tashmë që po e bëjmë me të madhe që kurset dhe shkollat profesionale kanë një vlerë goxha të madhe në drejtimin e çdo personi, sepse me profesion, kemi thënë gjithmonë, nuk bësh i pasur, por jeton mirë. Dhe duke jetuar mirë, ti ke siguruar një të ardhme, por gjithmonë duke u përgjigjur të gjithë atyre që i ke përballë, për atë çfarë kërkojnë ata, që të mos kesh dështimin. Dhe them që tani ka ardhur dhe koha, mendoj që në kohën tamam të dur i kam nxjerr, un kam edhe librin e 2006-s që ka qenë i pari në atë kohë. Po, këto të tre janë të rifreskuar si pas edhe kohës. Të bërë, posaçërisht për të patur një vit studime në shkollat e parukerie estetik me i ka. Dhe shumë e drejta ajo që ju thoni se vërtet mjafton të paktën që një vit i dedikojnë. Për shembull, unë dala vetëm në një kapitull, qoftë balluket që e konsiderojmë një gjë shumë të thjeshtë, këtu shohim se si duhet të priten balluket, për shembull. Është shumë interesante, apo jo, Beli, fakti që çdo detaj i vogël ka specifikën e vet. Po, sigurisht. I falenderoj në këtë projekt timin, falenderoj edhe fëmijët e mi, djali i madh që ka mbaruar pikturë dhe ai ka bërë të gjithë skicimin e atyre që unë kam menduar, që janë shumë të sakta për të kuptuar në prerje, në të gjitha modelet e flokëve dhe çdo gjë është shumë e kuptueshme duke ditur që ne do të marrim pjesën më të mirë. Unë kur e kam bërë 93 në Itali,
unë të them sinqerisht, Ela kanë qenë literatura pa fund, pa fund që në moment të këto literatura mendoja për çfarë kam ardhur. Dhe praktika sigurisht pastaj ka qenë pjesa tjetër, po pa mësuar literaturën, unë mendoj që nuk është asgjë e sigurt. Pa ditur që në fillimet e para, çfarë duhet të bësh në fillim ku të njohësh, të kesh studimin e fijes së flokut, të lëkurës e merall. Ja, për shembull, unë dalja tek prerjet bazë të flokëve, të cilat shoh kanë goxha pika, referimi pra prerit vjen në forma nga më të ndryshme, 2, 4, 6, 8, 10. Ndërkohë që mund të jetë tek prerja, në eksperiencën e përditshme që ne shohim një praktikë e cila aplikohet për çfarë të lloj prerje. Jo. Prerja për shembull, tek prerja e shkurtër un kam vënë 4. Do të thotë prerje me lartësi të barabarta, prerje me pjesën e shkurtuar të pjesës së qafës, prerje me makinën e qethjes së flokëve, me krëhrat si përdoren ata, sepse çdo gjë duhet shpjeguar aq mirë që ta marrë vesh, që ta kuptojë realisht. Në moment që ta kuptoj, ajo e aplikon direkt pastaj edhe në praktikë. Shoh një prerje 30 gradë, prerje 90-180 gradë. Ato janë prerjet, ndoshta është fotoja, mund ta shikojmë edhe atë foton. Është një prerje në tre faqe pas asaj që je. Dhe aty janë prerjet që kanë goxha, do më thënë, nuk kam marrë prerjet që kishim në kohën tonë, do më thënë, për para shumë viteve. Po kemi ardhur, dhe korat kanë ndryshuar modelet. Sepse po fillojnë dhe edhe kthehen të gjitha. Kjo prerja e fundit që është, për shembull, është edhe në faqen prerja 180, edhe është edhe 20 përpara, përpara. Edhe një përpara, se pa. Vetëm aty nuk po mbi. Ja, vetëm aty me që po kemi në dorë. Dhe modeli fundit është që unë jam përfaqësuar në Amerikë dhe kam bërë, është modeli Bukuria Shqiptare Beli. E kam bërë me dy ngjyra pjesën e prerjes, kam shpjeguar si fillohet dhe si mbarohet dhe janë dy prerje 90 deri në 180. Ne nuk marrim vizore që ta presim këtë lloj floku, por mundohet. Ne bëjmë darje të kohë flokut të rrethit të kokës, ku kanë përdorur raftet, kanë përdorur gishtat e dorës dhe këto kanë bërë që unë të jem shumë e suksesshme. Pa dhënë emra, sot janë në Tiranë, në gjithë Shqipërinë shumë vajza që janë shumë të suksesshme dhe i përshëndes. Edhe janë profesioniste të vërteta, që kanë mbi 5 vite, 10 vite punë, sepse tani ne themi profesioniste bësh mbasi ke mbaruar 5 vite e lartë. Nuk, pra ke një lloj stazhi. Ke një lloj stazhi sigurisht. Është shumë e rëndësishme të kesh edhe njohuritë e duhura sepse kjo vlerat e kësaj pune janë në çdo familje tashmë. Është mbushur dhe un jam shumë e lumtur për këtë. Tani din vajzat edhe të bëjnë make-up, të rregullojnë flokët. Edhe për kënaqësi personale. Personale. Madje në vitet e fundit duhet të them, përveç parukërisë, ne u munduam të ilustrojmë pak edhe në lidhje me këtë libër. Interesi është shumë i madh që të dim vetë, i bëjmë të gjitha vetë, shohim, le të themi, edhe mundohemi të marrim edhe nga eksperiencat e huaja, por make-upi, duke marrë shkak edhe nga libri, i cili ishte fantastik, në të gjitha detajet, prerjet apo forma se si duhet ne ta realizojmë make-upin profesional, është një nga tendencat e momentit dhe kurioziteti është masivisht apo jo për çfarë ne në standardet e Hollywoodit. Pse jo? Sigurisht. Mu më bë qefi, unë nofta e them këshu publike, po më thanë, Stella, i bën grimin vetë. Po. Komplimente. Sinqerisht komplimente. Faleminderit. Shumë e bukur se unë të ndjek dhe më bëhet qefi që, do më thanë, kam një dëshirë të madhe që vajzat kanë kaluar deri në atë pjesën e asaj lartë të fazës lartë që një pjesë e syrit e hapin internetin dhe mund ta bëjnë, sigurisht. Kjo është që ju e keni bërë disa herë për të arritur këtu. Natyrisht. Pra, me pak insistim, ti mund t'ja dalësh mbanë në çdo drejtim. Po, dhe sigurisht, duke ftuar, ke marrë dhe ca përvoja, se duke ftuar këtu disa profesionist në këtë studio, sigurisht merë pjesën më të mirë. Por edhe njerëzit në profesion të ndryshme, ndoshta ne ndikuar edhe nga profesioni, por besoj sot është kthyer, si e ndjen edhe në kontaktin që ti ke, është kthyer në një lloj kulture apo jo kthyer mirëmbajtja e vetes. Nuk mund të dalësh tash, nuk i shikon biles ne si vend, si Shqipëri, radhitemi në vendet diku tek vendi 10, që kemi atë domosdoshmërinë të dalim me një truko, të kemi një veshje klasike, të përdorim takat, dhe të gjitha këta në vendet e tjera, si për shembull në Itali atje i kanë vetëm për evente, dhe tualetin që nuk, do më thonë, të bëhesh aqua sapon, të bëhesh naturale, kështu si qeni ju sot. Më pëlqen. Faleminderit. Beli, në fakt është sepse pjesa që je e re e vogël dhe nuk duhet, unë nuk kam qenë. Është një tendencë, më qenë se ti e përmende, kjo të qenurit sa më thjesht,
e kuruar, sigurisht, në shohim duke në formë naturale edhe yjet e Hollywoodit të cilat të referohemi vazhdimisht, por në fakt ata janë të kuruar me detaj, me dritjet e dura, me prerit e fityrës në formën e dura, apo jo. Pa, pa. Pra asjer nuk ka kështu akuesa po në 100%. Mosha të bën një domos doshmëri, të bësh ndryshime, të hapësh ngjyrën e flokëve, këto pastaj nuk është se ngjyrat e flokëve tani kanë hyrë tendencë te gocat e vogla fare, normal. Por pjesa se e një studio televizive diçka tjetër të bën që ti jesh një person i kuruar, të kesh flokë, të kesh trukun e bukur dhe kjo për mendimin tim në Shqipëri nuk mungon. Për fat të mirë, faktën është nga jam e sigurt, nuk mungon absolutisht. Por, unë jap një mesaj të gjithë të ata që në ndjekin të momente, pa dashur fare të përmënd Beli. Beli ishte para që e hapi dhe futi në këto me spektakle televizive, kam një karierë aq të madhe sa që stashis del koha. Nuk kemi kohë për të përmëndur të gjithë, janë ka i shumë. Por, mendoj që duke patur, duke lexuar shumë, ashtu si që hapet interneti, pjesa profesionale nuk ta jep njëri pjesën profesionale. Dhe sigurisht që duhet t'jesh shumë e vetëdijshme, që nuk janë ato vëndet e tjera, të më thonë, tre vite bëhet struktura e floku, të njohësh, dhe janë ca literatura që janë mërzitesh, ndërsa këtu të nej nuk mund të themi me tre muaj mbarove çdo gjë dhe je në atë nivelin e duhur që të bësh të përballosh çdo gjë që të del përpara. Ka raste që vin flokë shumë të dëmtuara, sepse nuk ka ditur, nuk ka parë melamina e ngjyrës çfarë është, nuk ka parë skalpi me çfarë duhet të hapet. Pjesa e dekoloranteve është një temë shumë e madhe kjo që duhet ta përmendim. Pjesa e dekoloranteve është shumë e frikshme sot, sepse temperaturat e larta në një mënyrë dhe produkti nëse nuk e patur produktin e duhur dhe nuk e ditur të bësh për llogaritjen dhe ke vënë volumin e lartë të oksikremit, ndofta nuk dua të them asnjë lloj emri këtë moment, por që ka patur rast dhe oksikremin e ka bler diku dhe ajo është e dekompozuar komplet nga temperaturat e larta dhe nga që lexon 20 volum, ajo ka shkuar 40-50 dhe duke e përzime dhe koloranti ka pas probleme në flokë. Pra ndaj, lexoj literatura që të dish, ti përballosh këto probleme. Se në moment, sa e përzin ti dhe kolorantin dhe sa e mbyll me letre në aluminit, ty ato pjesë, ajo të ngrofet aq shumë dhe ti e kupton që një ngrofje nuk duhet në flokë. Sa më lartë jetë ngrofja në flokë, aq më shumë dëmtohen dhe këputen. Sa që kemi patur rastet, josh, për fatin e mirë, nuk kam patur në një rast unik, por që këto probleme, jo për fajnë dofta të parukjerit, edhe të parukjerit, pjesa e vetë studimit, po dhe të produkteve. Pra ndaj, unë aty kam vënë në fund të librit të parukjerit, të gjithë produktet vital, të cilat nuk përdu, nuk i apë emër, që duhet i njohim dhe qëfar duhet të akurosh një flok që të ka ardhur, se nëse ti gabon dhe produktin që i ajep me vete, pastaj nuk... Dhe pikërish, me qësë më prej këtë qëshën dhe produkteve kozmetike, sa kemi në kulturën të tim të përzjedhim realisht atë qëka është e mirë, të pak të më për ne, personalisht. A ishë pëtë e përë që referuar edhe periudhës në cilën jemi, dim që temperaturat e larta janë shkaktar të njësër problematikash, duhet jenë specifike dhe produktet kozmetike që duhet përdorën në këtë periudhë? Po, sigurisht, Ostela. Tani, temperaturat e larta, si që në ndikojnë ne, që nuk jemi rahat, duhet jemi për balte, duhet jesh në dejtë, gjithandej me kondicioner, makina, gjërat, sepse temperaturat e larta, plus i ambienti nga shumë makina që lëvizin në rrugë e këtej, janë armiku numër një i atyre që ecin në këmbë, ose marin nga lëkura të gjitha problemet edhe produktet të ambientit, të mjedisit. Dhe asgjë nuk i kushton një vajzë dhe një gruaj e të mbaj pastruesit për para se flenë gjumë, dhe kjo për të apërdori për gjdo natë do t'jetë shumë e rifreskuar në mëgjes. Por, kjo problemi i ambalazhimit të produkteve dhe produktet profesionale, mendoj unë, nga që ka një lojshmëri të madhe, një shumë lojshmëri në vëndin tonë, dhe për këtë është për gëzuar ata që i sjellin të gjitha markat, po sigurisht markat janë të shtrejta dhe ka një vlerë goxha të shtrejt, nëse ti ke futur nuk japi memër një marke, po nëse ti e ke kuptuar se e ke blerë me kaq lek, bëj një pikë pyetje të madhe, pse bleva kaq lirë? Qëfar prodhimi është? Është originali apo nuk është? Ku është ruajtur ai? Qëfar date skadence ka? Mund tjetë originali, për nuk është në cilësin e duhur. Në cilësin e duhur, dhe stoqet, dhe në qëfar ambientit i ka ruajtur ai trektari që
në thojza i ka sjellur. Se dhe kjo është rëndësishme, janë, apo jo? Për shembull, unë jap një rast, për shembull, të kremrave. Kremi anti-rrull, ose dhe hidratanti për gocat e reja, për vajzat e reja, nëse nuk e ke ruajtur në temperatura normale dhe nëse e ke futur në, e ke lënë në dritë, që shumë rëndësishme. Dhe unë kam shkruar në një revistë, tani sa ka dalë revista, që duhet të lihen të gjitha kremrat dhe gjërat personale, ha? Mos të lihen në ambiente, as në frigorifer, jo, kuptohet, po tjetë një temperatur në normale, por tjetë jo në dritë. Qa do të thotë? Në atë banjë ndofta të madhe që ka njëri ose në, komodinën e vetë, sepse disa pjesë të produkteve janë edhe në, tualet, të cilat ne i përdorim, jo skrapi, jo njëra tjetra, të jenë të mbyllura në dy kapak dhe mos të marrin dritë. Kjo një. E dyta, të ketë shishe qelqi. Plastika të je prioritete më shpejt për të skaduar. Dhe ato që janë në shishe qelqi, ato japin më pak. Mos tjetë në lagështirë. Mos të ketë produkte që janë në lagështirë. Prandaj janë disa gjëra se la që tani ne si themi, po që mund të them, ne neglizhojmë, janë kështu të vogla nëpër ditëshmëri. Por them një gjë, gjëja më e mirë është amballazhin e një kremi, mos të ketë mundësi kush ta heqi, të jetë e plastifikuar. Dhe kjo është një gjë shumë e vërtet. Ju a them sepse unë shkoj në gjithë seminarit dhe i ndjek, shikoj që ato që janë profesionistë të vërtetë dhe duan të japin një mall, se kështu merr reputacionin dhe fiton njerëzit që të cilët krijojnë besueshmëri këty. Sigurit. Nëse nuk fshihet ajo, do thotë ke shumë të sigurt. Pra kjo duhet të jetë një nga testet që duhet bëj? Testi i parë. Dhe nëse ti ke probleme të tjera pastaj që ke parë kapakun e fryr, para se e ke hapur, është kapaku i mbyllur e kutis kremit, po është pak më lart nga pjesa që duhet të jetë drejt. Aroma nëse ka ndryshuar. Dhe një rimel nëse ne e blej, rimeli tani është gjëja më e thjeshtë, por gjëja më e domosdoshme se këputen qerpikët. Në moment që është dekompozuar ajo, të këput qerpikët. Pra efekti anësor, nëse nuk bëjmë përzierjen e duhur, ndjet në mënyrë të menjëhershme. Të menjëhershme. Sa i përket përzierjes kozmetike dhe produkteve. Në doja, me qenë se jemi në minutat të fundit, të ndalesha me patjetër edhe tek aspekti i estetikës, i cili ka filluar të vlerësohet në mënyrë të ndjeshme vitet e fundit, e cila gjithashtu kërkon një përkushtim për ata që duhet të jenë profesionistë kësaj fushë apo jo Beli. Një vit akademik që i dedikohet vetëm estetikës. Sigurisht, tashi, me këtë nuk do mburem shumë, nuk jam mjeke dermatologe, por jam profesionistë dhe këtë liber unë e kam në bashkëpunim me shkollën unë ku kam baruar atje në Romë. E kam e latoret, është një mjeke doktoresh, është që ka shkollë profesionale, dhe ajo në bashkëpunim, sigurisht, unë nuk kam të drejt të jap metodikën e asaj, pa marë miratimin e asaj që unë duhet të bashkëpunoj me ju, apo jo. Sepse këtu copyright është gjëja më problematika në vendin tonë. Nëse merret libri dhe fotokopiohet, sigurisht e ke fotokopiuar, po nëse ti vjen përballë meje dhe më thua, ja aty është infrared për shembull. Modelimi i trupit, nëse ti ke nga një makinë që ke ecur kaq vite, e rimodelon trupin me infrared. Janë baltat spa të ditit të vdekur. Prandaj vibrosaunat, gjitha këto janë bërë që në 2006-ën unë i kam aplikuar, por gjithsesi kam marrë dhe të drejtën për t'i shpjeguar. Unë kam dhënë edhe në një emision tjetër, por duhet tjetë mjekë, mendoj unë. Ajo që të jep teorinë për epidermin e lëkurës, për problemet e celulitit, për të gjitha problemet e akneve, që është shumë problematike, dhe mjekja dermatologe, nëse të ka rekomanduar, ose ta ka dhënë të drejtën, ti do bësh, do jetë, do ndihesh mirë. Gjithsesi, ne do i kuptojmë këtë gjëra, po mendoj se ka ardhur koha për t'i kuptuar. Që unë nuk kam të drejtë të bëhem mjeke dermatologe, unë s'kam të drejtë të bëj botoksin dikujt, është ulur ajo, sigurisht ja marr lekët edhe e bëj botoksin, po jo, botoksi duhet për para të kesh problemet numër një të epidermës. Po preke një nishan, që unë e kam shumë të frikshme atë pjesë, nuk e kam aplikuar, por është një problem madhor që nuk rikoperohet. Dhe kalon deri në gjëra shumë jetësore. Pra është si fillim e drejtë morale, pastaj dhe profesionale përballë klientit. Këtë duhet ta kuptojnë të gjithë tani, që ka qendra estetike të mirëfillta për këtë lloj gjëje. Por ne themi të bëjmë estetikën në këtë libër deri aty ku pjesa e ime mbaron. Dhe me thënë, pastrimet e fytyra, vendosin e vaporizatorit për me avujt, ozonet, aknet, këto janë gjëra që mund t'i bëj një salon bukurie, po s'mund t'i bëj të gjitha. Vetëm profesionistët që marrin
le themi leksionet ashtu siç duhet dhe kur bëhet fjalë për estetikën duhet të jenë edhe profesionistët shëndetësisë sikurse ja përmendët mjekët dermatologë të cilat janë të asaj fushë. Bili, besoj do të kishim shumë për të folur ndoshta në një moment tjetër, por jam e lumtur që sot kisha të tre librat, Beli Estetik, Makeup dhe ajo e cila ka të bëjë me stilimin, me parukerinë dhe me flokët. Për ata që duhen të jenë profesionistët vërteta në një shkollë trevjeçare dhe nuk duhen konsideruar si shumë të vlefshme ndoshta këto kurse të cilat vijnë në një kohë të shkurtër. Unë falenderoj shumë edhe kënaqësi që mundëm të marrim pak nga eksperjenca juaj, shumë pak, por herë të tjera do kemi takime. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Ju falenderoj shumë për ftesë. Dhe unë besoj i ka vlerëtur edhe atyre që na kanë ndjekur, na kanë dëgjuar e shikuar me etje, ktheheni në praktik. Takohemi nesër në orën 7. Mirë takofshim.